Një sherr banal në lokal mes tre personave të dehur ka përfunduar në përdorimin e armës, se përpasoi njëri prej tyre humbi jetën, ndërsa një tjetër u plagos rënd. Ngjarja u shënua rreth mesnatës së të shtunës në fshatin Remas të Mallakastrës, ku si pasojë të shtënave humbi jetën 21 vjeçari Eduard Zotaj, ndërsa Blerim Beqiraj ndodhet në gjendje kritike për jetën në spital. Sipas informacioneve që ani report siguron në lidhje me ngjarjen, dyshohet që shkak të jetë bërë një sherr banal mes tre personave, të cilët ndodheshin në të njëjtin lokal dhe ishin në gjendje të dehur. Pas debateve në klub, 32 vjeçari Angel Hodaj është larguar nga lokali për të marrë një armë zjarri tip çifte, me të cilën ka qelluar në drejtim të dy të rinjve. Eduard Zotaj nuk mundi t'i shpëtonte plagëve të marra, duke ndërruar jetë në spital, ndërsa shoku i tij, Blerim Beqiraj, ndodhet ende në gjendje kritike. Ku djoj krisëm gruja, unë isha shtri, vudi më folin mua, hadë, thasë, po ndërin të në lokali, se ku se të vërë, të vërë, Jo, si që kjeti? E, thosë, si, në atë gjysëm dhe jetë. Ku? Në lokal? Aty të lokal. Jo, që kjeni atë? E kam gjallë vëllajë. Qa moshe ishte? 21 vjeç jesh. Me çaj gjuetëm? Eduard. Jo, me çaj, me çaj qëllon. Po, se ka par njeri, thonë me qifte në shqipë. Autori i krimit ka mundur të largohet nga vendi i ngjarjes, ndërsa policia është vënë në ndjekje të tij, si dhe ka nisur punën për zbardhjen e rrethanave të plota të këtij krimi.